U lutëm tanë popull shqiptar, tanë ministrisë, Edi Ramës, Bashkim Ulës, që ne po na ofendojnë. Që ku i kam... Ose për më unë se që, unë jam para, ishe kanë të shumë, ose për, nuk ka kam ofendim, ose të, jene vëllezër, jene shumë, asë se mjesë unë jam të gjyshit, ma ka në gjyshit. Nuk jam të fitu, jam të ofendu. Unë vi me ju kulturë. Unë në këngë, pa fol 2 minuta, nuk e mënon media në botë. Pa fol 2 minuta. I sekundë, po, po i sekundë, po të lutem unë, po të lutem, o vlla, o shok, o mbote, o mik, o dashamir, qa duhet? Po më lej minut, lej minut. Po se nga vrasë, s'kam vrasë, as policia. Në media tonë e Shqipërisë, i baj riga, popull shqiptar, edhe tonë shpi këtë tokë, ka bëhet në tokë të rrjollit, nuk është bërë kun as nuk të bëhet. Që tokë do të mbrohet në një kategori. Mani më që doni. Doli punë me gazetar, doli punë me gazetar. Ama do në kapër pa gazetar. Ha, çfarë burri se. Ku dhe je uniformën burri lollën i je. Ha, mos ta drejt kryet he burr, po si më kali. Të zjerë një armë. Po, he, no, no, no. Është i shefi. Vjera ma thuj na vritni neve tonë, Lumi me keni burrë më rahat. të fortë se na. Kryeni punë sot më me ne. Po mos ta. Do mos. Edhe leni këta punë. Do këto. Bollit, hapu i duar se burgut, s'ka mo. Kena bërë me Zoti zoti për vetën, jena. Alvin dy si vini më tonë. Për ne mos e vënë nga si. Kap na shoh se Hapu, hapu, haram të shtëpia. Cila hapet, e para. Më fort na se ti. Burg ose tokë, i tu tokë tu, po Vini me përfaqësues, ato përfaqësues kë firma, ka kanë Po numër me apo kështu me pa. Vini me të merë në vesh. Ku e ke më zë? Merre që men më zë. Merre më që men më vlla. Po E çka? ndjek, merre që men më zë. Merre që men. Ose ky do të mbjen mu cigare men atje. Po vini përfaqësues shtetit. E din ti ku do të mbjen, E kanë Jo, edhe jo, me jo, gjyshin, dorava. Po ne janë tani se.